Dy të rinj u arrestuan në Sarand pasi tentuan të trafikonin 10 armë zjarri. Ky është momenti kur uniformat blu i vënë prangat një zjarr fiksi që punonte në stacionin e Kylcyrës. Bëhet fjalë për 23-vjeçarin Claudio Osmanaj dhe shokun e tij 24-vjeçarin Mehmet Canaj. Nga pamjet, duket se Osmanaj në momentin që u arrestuan mbante veshur uniformën e punës. Të rinjt ranë në pranga në momentin që po transportonin 10 pistoleta tip Glock të fshehura në një qese, së bashku me 150 fishek. Njëherësh me pistoletat dhe municionin luftarak, policia u sekuestroi atyre një shumë prej 250 eurosh, si dhe automjetin tip Nissan, me të cilin po udhëtonin për të shitur në qytetin e Sarandës. Të arrestuarit akuzohen për armbajtje pa leje, prodhim municionesh dhe trafikim të armëve. Hetimet po vijojnë, ndërsa mbetet për tu parë nëse në këtë veprimtari kriminale ka pasur edhe persona të tjerë të përfshirë. Ndërkaq, armët janë dërguar në Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminime të mëtejshme për të parë nëse janë përdorur ose jo në ngjarje të mëparshme kriminale.